Teksa nuk ka ende një përgjigje për vdekjen e Sergejit, Natalis, Ekaterinës dhe Nikitës. Ministria e Drejtësisë i ka kërkuar mjekësisë ligjore në Tiranë që të shpejtojë ekspertiza dhe të dalë me konkluzione sa më shpejt. Paraprakisht përgjigje përjashtuese dhanë ekspertët për viktimat, sepse sipas tyre ata nuk kanë ndëruar jetë nga droga, por nëse u helmuan apo jo nga avu i te klori të hedhur në pishin, për të cilin një punonjës dëshmoi se treti një gotë klor pluhur në 60 ton ujë, nuk ka ende një rezultat. Nga ana tjetër, IŠP nuk dha një përgjigje se sa ishte përqindja e tij në pishin, basi mostrat nuk janë marrë në formën e kërkuar nga ligji. Edhe policia shkencore këtu në Tiranë ka kthyer përgjigje negative grupit hetimit që prej ditësh po përpiqet të zbardhë vdekjen e mistershme të katër qytetarëve rus. Siç bëjnë me dije, burime shumë të sigurta pranë laboratorit të kriminalistikës, ekspertët deklarojnë se janë në pamundësi për të shkoduar dy aparatet e telefonave që i posedonin katër viktimat. Për këtë arsye, grupi i hetimit po shqyrton mundësinë që edhe këto aparate të dërgohen jashtë vendit në mënyrë që ata të shkodohen dhe të kuptohet se me kë kanë komunikuar orët e fundit katër viktimat, si dhe cilat janë kontaktet e tyre në Rusi. Sa kaq dy institucionet të tjera, AKU dhe ISUV, deklaruan se nuk janë kompetente për të treguar nëse ishin apo jo mostrat e ushqimit të elmuara, pasi këtë gjë e bëjnë mjekët toksikolog. Pistat për vdekjen e katër qytetarëve rus janë nga më të ndryshmet, pavarësisht se policia lokale ka qenë e qartë sa kohë e ka referuar këtë çështje për vrasje në rrethana cilësuese. Megjithatë, teksa institucionet vazhdojnë ping-pongun me njëra tjetrën, mbasi gjenden në pamundësi për të dhënë rezultate të sakta. Shpresa e vetme dhe e momentit është vetëm mjekësia ligjore, që vijon të kryejë ekspertiza, por që sërisht vijon të mos japë përgjigje. Për Top Channel, Anila Hoxha.